çfarë është reforma në drejtësi? Në korrik 2016, Parlamenti i Shqipërisë votoi unanimisht për të ndryshuar 1/3 e kushtetutës, me qëllim që të transformoi sistemi i drejtësisë në mënyrë që ai të trajtoj si duhet korrupsionin, krimin e organizuar, si dhe çështjet e përditshme në gjykata. Kushtetuta e re siguron që Shqipëria të ketë gjyqtar të pastër, si dhe mbikëqyrje për të siguruar që kushdo vepron sipas rregullave. Si? Së pari, me sistemin e ri, të gjithë 800 gjyqtarët dhe prokurorët shqiptar duhet të rivlerësohen. Gjatë rivlerësimit shqyrtohet nëse gjyqtarët dhe prokurorët kanë burime të pashpjegueshme pasurie, nëse kanë lidhje me krimin e organizuar dhe nëse janë të aftë. Nëse dështojnë në qoftë edhe në një nga këto, ata përjashtohen. Rivlerësimi siguron që gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar të mos futen në sistemin e ri, për t'ju siguruar që ju dhe kushdo tjetër të mund keni një proces gjyqësor të drejtë. Siguron po ashtu që të këqinjtë të shkojnë në burg. E dim që ky proces po kryhet në mënyrë të drejtë, sepse vëzhgues europian dhe amerikan, si pjesë e organizimit të njohur si Operacioni Ndërkombëtar i Monitorimit ONM, vëzhgojnë procesin e rivlerësimit dhe sigurohen që ai të jetë i drejtë dhe të kryhet në mënyrë korrekte. Si do të garantoj sistemi i ri që të gjithë të veprojnë sipas rregullave? Me sistemin e ri krijohen dy organe të reja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i njohur si KLP, dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor ose shkurt KLG. Çfarë bëjnë këto organe? Detyra e KLG është të sigurohet që gjyqtarët e rivlerësuar që kanë kaluar vettingun vendosen në detyrat e përshtatshme dhe më pas të sigurohet që ata zbatojnë rregullat. KLP bën të njëjtën gjë, por me prokurorët. Le t'i shohim ata si forca policore e sistemit gjyqësor. Të dy organet përbëhen nga gjyqtar dhe prokuror profesionist, të cilët kanë kaluar vettingun. Kanë po ashtu edhe antar jo gjyqtar dhe jo prokuror, si unë dhe ti, për të mbikëqyrur procesin dhe për të siguruar që gjyqtarët dhe prokurorët bëjnë punën e tyre. Këta antar jo gjyqtar dhe jo prokuror po ashtu kanë kaluar rivlerësimin e tyre, kryer nga avokati i popullit me ndihmën e ONM. Të dy këshillat u ngritën në dhjetor 2018 dhe tani janë në punë. Aktualisht KLP po punon për të ngritur një grup të ri që do të hetojë dhe ndjek penalisht zyrtar të korruptuar dhe antar të krimit organizuar. Këtë grup e njohim si Njësia e Posaçme Antikorrupsion, ose shkurt SPAK, për të cilën do të flasim në një video tjetër. Ky organ do t'i çojë çështjet në gjykatën antikorrupsion, e cila do të ketë përgjegjësinë për të gjykuar dhe pastaj dënuar zyrtarët e korruptuar dhe antarët e krimit organizuar. Në të kaluarën, kushdo kishte para apo pushtet mund të ndikonte në sistemin e gjykatave në favor të tij. Në sistemin e ri, secili duhet veprojë sipas rregullave. Secili duhet jeti barabartë përpara ligjit. Kjo është reforma në drejtësi.